Art Folk. Arti, mesaje, vlera dhe emocionet të drejt për drejta. Tradita shqiptare, doke dhe zakone nga të gjitha trevat. Art Folk, në ekranin e televizionit Apollon. Vai zene, a unu că tu amor ca vene.
ne, a tua nu se mor vajze. Përshëndetje shikues të nderuar, shikues të emisionit Art Folk. Si që shikni, ditë nësotme kemi udhëtuar paksa larg nga qyteti i Fierit. Jemi në Bogov dhe jemi pikërisht tëftuar për një nga vlerat e patjetërsueshme të kulturës dhe trashëgimisë shqiptare. Është sofra e skraparit. Si që shikni, kjo sofër e zbukuruar
më së miri me të gjithë bujarin dhe mikpritjen e trevës së skraparit dhe gjithashtu me bujarin dhe mikpritjen e zëmërës së këtyre njerëzve. Por, pa humbur kohë, gjatë momenteve që po këndoje kënga o skrapar Mali me Lule, pash që tavolina u zbukurua edhe me personat të tjerë të cilët do të jenë prezent gjatë ditës sotme në sofrën e skraparit. Iniciativa e Zotit Kasriot Hoxha është ajo e cila na bëri të udhëtojmë kaq larg për të ardhur deri këtu dhe për të parë më nga afër atë që ka pasur më të mirë shpirti i shqiptarit. Bashkë me ne sot është Zoti Kasriot Hoxha, gjithashtu nën kryetari i Bashkisë së Fierit, që është me origjinë dhe nga skrapari, Zoti Haxhi Kalluci. Haxhi, më mbroma dhe mirë se keni ardhur. Gjithashtu, bashkë me ne sot është nën prefekti i qarkut të Beratit, Zoti Fatos Hasani. Fatos, më mbroma dhe mirë se keni ardhur. Një tjetër personazh në sofrën tonë është Zoti Zalo Qato. Zalo, më mbroma dhe mirë se keni ardhur. Gjithashtu, edhe kryetari i komunës së Bogovës, i cili nuk mund të rrinte larg kësaj sofre dhe larg të vendit të mrekullueshëm. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Shikues nderuar, ajo çka është më e vjerë, më e vlerë e shpirtit shqiptar, e trashëgimisë të ardhur nga shekujt. Bashkë me monumentet e kulturës, bashkë me monumentet e natyrës, ka edhe një tjetër monument, një aset shpirtëror i luajtshëm, siç është kënga, por sidoqoftë, sado i luajtshëm të jetë, përsëri ne përpiqemi dhe këta njerëz, të gjithë siç janë sot në sofër, e kanë mbajtur të gjallë për vite me radhë përmes këngës, përmes fjalës. Dhe ne e dimë më së miri që kënga, fjala, muzika, gjithçka ruan atë pjesë të historisë, e ruan dhe e ruan të patjetërsueshme, të zbukuruar edhe me poezinë e shpirtit njerëzor. Megjithatë, do doja t'i japja fjalën iniciatorit të kësaj sofre, Zotit Kasriot Hoxha. Faleminderit. Jam një djalë nga Skrapari, banus në qytetin e Fierit. Më shumë e kam pasion këngën se sa e këndoj dhe dëshira ime që edhe më lindi kjo ide për të ardhur këtu në trevat tona të Skraparit, këtu në Bogovë, dhe në bashkëpunim po me këngëtarët e mirëfillt të Skraparit, që banojnë në Skrapar dhe që janë të ikur nga Skrapari dhe banojnë në për qytetet e tjera. Dhe i falenderojnë të gjithë këngëtarët që janë të gjithë bilbilenjë. Këtu përfshihen këngëtarët e trevës së shoqatës Tomori, kur përfshihet dhe ka thënë një laf shumë të madh poeti Alben Duka, që doli more shokët, doli dha doli dielli nga Tomori, i treti të gjitha rret mbi Berat e mbi Përmet, si ashtu dhe më parë ndriti migramësh Skrapar, diell o diell që kemi, djepi bektashizmit jemi, delindritur çdo mëngjes, rrit besimin në çdo bres. Ju falenderojnë të gjithë, ju falenderit dhe juve, falenderit plakut të mençur të kësaj zone këtu, të Bogovës, Zotit Zalo Qato. Ju falenderit gjithve. Sigurisht, të udhëtonim në Skrapar dhe të jemi në sofrën e Skraparit, nuk mund të rrinte pa ardhur dhe nuk mund të rrinte pa qenë prezent pa thënë fjalën e tij nën kryetari i Bashkisë së Fierit, Zoti Haxhi Kalluci, i cili është dhe miku ynë i përbashkët, na ka shoqëruar dhe ka qenë mbështetësi ynë në të gjithë të udhëtim. Haxhi, ju lutem pak fjalë prezantuese për tiparet përgjithshme të zonës së Skraparit edhe mënyrës se si ajo vjen deri ditë tona. Të gjithë të nderuar, i Zoti shtëpis pikëspari, Zoti Zalo Qato, i cili e ka zbukuruar gjithçka këtu. Por ajo që mund të thosha unë, ndoshta nuk do të kishe rëndësi në i fjalim, sepse kryefjala e kësaj sofre do tjetë besoj kënga nga fillimi dhe në fund, kështu që fjalimet ndoshta janë tepërta. Por gjithsesi mund të thuhet që sofra e Skraparit është një vlerë e veçantë,
siç ka dhe në zona tjera, se nuk, nuk është vetëm Skrapari me sofër, por Skrapari ka më të famshme përveç gjërave tjera të mira, ka edhe institucionin e dollisë. Dollia në Skrapar është vërtet një institucion ku sofër nuk e fut në situata të pakontrolluara dhe anarshie, të themi, por këto punë Zot Tizalo i di edhe më mirë nga ne të tjerë, kështu që ai mund të bëjë edhe ai në një shpjegim rreth dollisë. Dhe dollia mendoj se nuk është një çështje e tepërt në tavolinë, pasi njerëzit nuk mblidhen kot, ka një sebeb, pra u vjet një emër, u vjet një pikë mbi. Dhe më bukur e kësaj sofre është se është edhe grupi i burrave, por është edhe grupi i femrave, me në mes mike në vjetër, time të shpis, Ruijen, këngëtare famshme, dhe tjera natyrisht. Kështu që nga ana ime, unë i uroj që të gjithë iniciatorin në radhë të parët posaçme, Kastrioti që mori këtë iniciativë. Kastrioti në këtë rast nuk është thjesht mbështetës si i një aktiviteti, po mendoj se është një ideator në formën e misionarit të këngës dhe të sofrës së Skraparit. Faleminderit Kastriot për kontributin dhe idenë që ke pasur për këtë. Doja t'i falenderoja të gjithë kokë më kokë, Dule Malindin, poezë nga Dule Malindi, i cili për te i vlerave të tira që ka kënga e Skraparit, ka një merit dhe çantë në muzikimin e saj, pra në një avancim dhe në një kultivim të saj. Pasi kënga e Skraparit nuk është kënduar me instrumenta, më parë instrumenti më i dorës parë ka qenë vetëm fylli dhe ndonjë dujare tek tuk. Pra në traditën e vetë Skrapari folklorin e ka të mirëthillë, të ka unikal, pra pa instrumenta. Pra në kuptimin se kush quhet folklor, folklor është vërtet folklori Skraparit që nuk ka ndikime dhe indikacione të huaja. Pra është tradicional dhe original. Doja t'i falenderoja të gjithë me radhë, doja të falenderoja kryetarin e komunës, këtu që si i zoti i vendit, doja të falenderoja kryetarin e bashkisë Çorovodës, zoti Nesim Spahiu, i cili ndodhet në mjediset tona, doja të falenderoja në mënyrë të veçantë kryetarin e bashkisë së Fierit, zotin Baftiar Zeqaj, i cili ndodhet edhe ai këtu dhe e mbështet këtë grup në Fier në mënyrën më të jashtëzakonshme. Doja të falenderoj zotin Fatos, nën prefektin e qarkut Beratit, zonjat si që janë në grup, të gjithë pjesëmarrësit në këtë tavolinë, si dhe doja të qoja vëmendjen në këtë rast edhe ke kryegjyshi botror, ke baba Edmond Ibrahima, i cili do të ishte sot këtu, por për arsye siç e dimë edhe nuk ndodhet, por që do të ishte në sofrën e Skraparit baba Edmondi, por do të kemi raste të tjera që do të jemi sërish apo jo zoti Zalo. Edhe një herë gëzuar, edhe do të doja që t'i ngrem gota të gjithë, edhe ta përcjellim këtë sofër me tërë bukuritë e veta që ka. O mire kemi moreshtruare, a mire kemi moreshtruare, o jo që të moreshtruare, a që që të moreshtruare. Anja e lëvdon, a manë më i gjanja e lëvdon. Hale gjuar, në zemra të mira. Ishte kënga e grave që lëvdon vjera të renë. Mirë po, duket që vjera në rastin aktual, si pas vargjeve të këngës, jo vetëm që e lëvdon, por e lëvdon duke e sëmbitur pak, pra duke cënuar një çik atë nga aftësinë, atë vrazhdësinë apo atë mungesën e aftësisë që kanë nusja në shtëpi. Kuptohet, kënga e grave është edhe lezeti dhe bukuria e kësaj sofre, por kuptohet në sofrën tonë
këngëtarët kanë të gjithë dëshirë të këndojnë për vetë madhështinë dhe mundësinë që fal kënga polifonike, kënga shumë zërshe. Edim që kënga udhëtoi ndërshekuj dhe polifonia ishte ajo që e zbukuroi nga një këngë monodike me një zë, nga një këngë vetmitare, duke ardhur deri në ditët tona e pasuruar dhe e modeluar më së miri përmes edhe formave të reja të kënduarit përmes këngës shumë zërshe. Dhe kuptohet, kjo këngë kërkon edhe paksa shoqërim, kërkon edhe 22 apo 23. Kaçi, gjatë gjithë punës tuaj në grup, sepse juve thatë që keni dhe këngëtar të zonave të ndryshme, të cilët jo vetëm e këndojnë këngën e skraparit, por janë gjithmonë prezent në bashkimin tuaj, në grupin tuaj, për ta mbajtur gjallë gjithë të trashëgiminë të këngës polifonike. Skrapari ka shumë këngëtar. Thashtë që këta në këngëtarët më të përzjedhur të skraparit, dhe tani unë jale këngës Gjeladin Cerit, është njëna këngëtarët më me volum, është një lojë si ajo që vajtë muarëm atje të kanionet, që vajtë më pama të shpel në nusës atje, ashtu e ka zënë edhe Gjeladini si ajo shpela e nusës në ato kanionet e skraparit, dhe e falenderojnë Gjeladinin, dhe i ale që bilbilit skraparit Gjeladinit me kengën e malit të tomorit. Ashu e ka zënë, si qesh malit tomorit, ashu e ka zënë dhe Gjeladini. Kemi një këngë për malin e tomorit. Kuptohet, malit tomorit është edhe një emër shumë i diskutuar për vetë legendën, për vetë madhështin që mbart a i vënd edhe për vetë kultin e besimit bektashian. Po, rrëth malit të tomorit ka... Kanë shkruar, kanë folur shumë, ajsa miti i ti është paralelizuar edhe me mitin e Dodonës dhe më është me kjo, pasaj më pas me Abasaliun, që mbriti në çukën e tomorit dhe u këthyë në fron, si që thotë edhe në infrashri, në fronin e shqiptarve. Po tomorit nuk është vetëm një kuot fizike, e natyrës së Shqipërisë, por është edhe një kohë shpirtërore. Rreth ti është kultivuar një shpirt dhe në aspektin e asaj që ne kemi në mes edhe këngën, ka dhe plot këngë që këndohen për malin e tomorit. Por më mirë t'ja marri këngës këngëtari ynë i dashur Xhelo Cerri, edhe jam i sigurt që do ta përcjellë kumbimin e tomorit nëpërmjet kordave të zërit ti. O të moro mali lartë, du të vërësh mi thoja i. Go!
gëzuar. Dëgjuam këngën për Malin e Tomorit, ashtu siç e komentoi edhe pak sa më parë Kastrioti, këngëtari ynë e kishte me të vërtet zërin e fuqishëm që i ngjante kërcëllimave dhe madhështisë së Malit Tomorit. Por kuptohet, sofra është gjithmonë një traditë familjare dhe brenda kësaj tradite familjare, brenda jetës familjare dhe jetës shoqërore, ne kemi pasur edhe atë që ka qenë momenti më i vyer, ceremonia më e vyer, ceremonia e dasmës shqiptare, ceremonia e lidhjes së dy të rinjve përmes emocionit të dashurisë. Dhe paksa në diskutim me miq tan në sofrën e skraparit, na lindi posaçërisht ideja për ta përcjell këtë traditën e dasmës edhe përmes vargjeve të këngës. Kuptohet, vargjet e këngës kanë përshkruar me detaje pothuajse çdo moment të jetës shoqërore. Dhe me dëshirën e të gjithëve këtu në sofër, Xhevair Bora kishte dëshirë të këndonte një këngë dashurie. Pra është momenti në të cilën djali është i dëshiruar për ta takuar, për ta parë vajzën dhe i ka zënë prit pikërisht tek shtegu, nëse mund ta quajmë prit edhe pritjen e dashurisë. Por Kaçi, a kishte diçka për të shtuar? Siç e thash edhe më parë për Dulen, për Xheladinin, po e them edhe për Xhevairin, është një këngëtar shumë i mirë, dhe ka një zë bilbil të ëmbël dhe i thot shumë bukur këngës. Kam dal e të pres të shtegu, më rre zemra si dy fjeku. Sa gjimoni gjithë skrapari, ti sorkalja, unë i marri. Atëre edhe unë jam nga trevat e zonës skraparit, nga trevat Tomorritës dhe përfaqësoj ata djem atje, ashtu si rre zemra atyre djemve për dashurinë, unë atë dashuri që kanë ata djem do ta shpreh në këngë. Kam dalë të pres të shtegu, më rre zemra si dy fegu, sa gjëmoni një skrapari, ti sorkalja unë i marri. Kam dalë të pres të shtegu, më rre zemra si dy fegu, sa gjëmoni një skrapari, ti sorkalja Djali jo vetëm e ka ndërruar vashëzën, por me të gjithë hiret dhe bukurinë e saj, vashëza pothuajse e ka bërë marramonç nga dashuria. Dhe kuptohet, djali ende duke pritur, duke medituar me veten e vet, i premton vashëzës atë që do të bëj, do ta marr dhe do ta çoj në gonë, sepse ai i premton emocionet e tij, ai ja tregon emocionet. Zgjohet, fle
më ndërrimin dhe imazhin e saj. Kuptohet, gjatë këtij momenti, këngët e dashurisë shprehen thjesht, shprehen me emërtime të thjeshta, me epitete të thjeshta. Dhe në rastin konkret, mjetet shprehëse ishin po kaq të thjeshta dhe të natyrshme, vjel nga jeta e përditshme, vjel nga bashkëbisedimi i përditshëm. Por, duke qenë që do donim të bënim pak sa atë lodrën e bukur të dasmës, atë lodrën e bukur tradicionale të një sofre shqiptare, të një sofre të dasmës shqiptare, atëherë kemi pikërisht një moment që djali jo vetëm e ka pritur, po edhe e ka realizuar ëndrrën e tij. Ai e ka marrë vashëzën dhe e çon në shtëpi. Tash është momenti që të shohim se çfarë vlere ka kjo nuse, çfarë hiresh ka kjo dhe cilat janë bukuritë e saj. Do të ndjekim këngën e Grave, e cila tregon pikërisht për vlerën, madhështinë dhe bukurinë e nuses shqiptare. Pra, kuptohet, përsëri është kënga e dytë e Grave dhe përsëri duke që kishte një lojë ngacmuese midis vlerave edhe midis atyre marrëdhënieve harmonike dhe disharmonike të familjes. Por kuptohet, xhelozira, lodra dhe marrëdhënie të tilla brenda familjes janë krejt normale. Duket që djali e priti tek shtegu nusën dhe nusja erdhi në shtëpi. Por kemi një moment tjetër, a ja ka vlejtur nusja sipas traditës shqiptare, sipas traditës së vjetër të ardhur ndër breza, kemi pasur pikërisht momentin që nusja do të shkonte një ditë në shtëpinë e saj, dy javë pas martese, nusja do të shkonte në shtëpinë e saj, në shtëpinë e prindërve të saj për të e quajtur ndryshe në të parë. Për treguar që nusja ishte e vlerë, që nusja ishte e mirë dhe meritonte të qëndronte në familjen në të cilën kishte vajtur. Tashmë kemi një tjetër këngë që e pret pikërisht këtë histori dhe i thot pikërisht përmes vargjeve të këngës këtë vlerë dhe këtë mirësi të nuses që ka ardhur në shtëpi. Këngën e këndojnë Xhevit Kaplani. Tani si thot edhe ju, kthehet nusja në të partë pas si ishte bërë dasmë dhe. Dhe tani i vjen radha një këngëtarit prapë të mirë njohur të Skraparit, Xhevit Kaplanit. Edhe sipas vargjeve të këngës që këndoi Xhevua, kënduan edhe gratë. Tani kthehet nusja nga të parët. Dhe Xhevi e këndon shumë bukur me 20 të ëmbël këngën kur nusja kthehet nga të para. E voj zalezi me ki Kise voj kur vjena E kur vjena
Art Folk në ekranin e televizionit apo Art Folk Arti Mesazhe, vlera dhe emocione të drejtë për drejta. Tradita shqiptare, doke dhe zakone nga të gjitha trevat.